Ndihmoj unë me dora. Veç e, veç diçka p'ju kallzoj. Ju kujtoni që mbledhje s'keni shans, veç pak. Dini, ju të në kështu si cirkus dhe në kënesi hajko e klej, kështu, 50 vetë për 10 sekunde që të kom. Kur ta arrestosh njërin, çka duhet të bëj? Kur ta arrestosh njërin, çka bën? Çim, çim, dini me shë përpara. Hajde. Hajde. Po më qenë me metoda të mirë. Jo, po po e goj. Dhe pasaj një herë. Një një varkara të një kishia e një për. Që qa që te ko? Onën të martën për kurën. Që kjo gjëra? Ishte një konë dhe. Pa gordi dhe. Kush? Hiqi sysa, hiqi sysa, se su në dramë sysa. Hiqi sysa, hiqi. Ej, ki pa thonë që të mjekër që du me rritë. As you know, every night I get a new joke for my class. Dhe siç e dini, unë çdo natë e marr ndonjë mahi dhe ja tregoj klasës të nesërmen. So today we decided to have the original jokester himself. Prandaj sot ne vendosëm që vetë i janë në mënyrë origjinale, do të thonë vetë autori apo vetë Sima. May I present Sima? A mund ta prezantoj? Thank you very much. Faleminderit shumë. Dhe me hup kejtë në Veç më zotëria. Mas pari ju përshëndes, edhe më vjen mirë që ju morë. Ndoshta nuk e keni ditë një gjë tjetër, se unë jam djali një ish policit, po policit mirë, se ju tash mëni me menu, ha, që kjo ka bo, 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 se tutmes. Po me gjitha te, edhe pse ka, më, këne supi ka pos edhe burrat mirë, ju fort mirë e dini se, tash dhe më thonë se shkujnë këtë kes, atë ko ka i kes numra e, ko ka këtë, ma, po me ka pasë një Rostem, a keni për ta? Po, Rahmet Shpirti, po. Atë një djali ti, e sonë me mani kjo ka të shumë. E ai ka marru më bova Rostem, i nërës Habibe. Me bashkëzimin e Rostemit e Habibes i marruan në gjithë. Je i sigurt? Unë jemi në onën se baba së me anësi. Ku po të kërruhet tyre? E, tash mirë. Unë të provoj kështu në fare, nëse të i ka kallzu Bobi shaj. Unë të punu në të që të përditshëm, janë ka pak rreth seksit, s'ka gojë, se politik mos do t'ju lodhit se sa nuk shkoj politika, dhe më rreth të shkurit, e dini që unë shkurit. Se ju e dini që seksi ndikon edhe në produktimin e policëve. Prandaj ju sa ma shumë seks, e keni shans me nxo hajnin, ha më. Jo ta ma seksin, s'kimi mund t'i bëse. Mi po. Unë jem, urdhën. Di si më përkthy qatë fjalën në shkurt, mbarova. I'm sa uçkur. Uçkur nyje zbjerë. Ja. Nëse o nyje, ja uçkur. Uçkur. E ka dhe që kërëllau, në kërë punët e sekti më hubi këtë. Është jam i që tuba. E une si humorist, për shembull, shkoj shumë në për Katun edhe në për Hasan i Gjiron ma shumë edhe ata me të atje shumë. E, do të thonë shkoj në për Katun se marr material për çdo punë. Unë tash, për shembull, tash te studentat, nalt, ju shku pas një ditë edhe më tregu se çka punë. Dy studente. Tash njëra ditë e tjetës, mëri bi, mëri bi, shiqyr që shliru unë, sa mirë kom vullnet pak me mësu kish profesor, e fakultetin ekonomik. E unë e mësoj mirë edhe a besoj mas mirë të e dhon provimin kur flej një libër, dhe me qash mësoj shumë. E tjetër edhe po, valla dhe unë e dhon mas mirë ti kur flej një presorit. E, kur tash kur kem Gjermani, kemi kino tash. Edhe tash fillova me një farë, me një tren, IC, ju e dini që shkon, unë e ula që do kur një gjerman anej. Guten Tag, thash, guten Tag. Unë më thotë e pi një farë shumë cert, me llutë, llutë, një shumë. Llutë, që sa të llutë. Ai gjermani para ka shi me qenë. Edhe në pi, pufe, pufe, pufe. Ai gjermani tha, nix raufen, mein qenë zullum. Unë e. Jo, hajtë s'ke, po fej, po fej, që janë që këtë më, ka jam ujtë, ka jam ujtë. Tha, nichts rauchen. Tha, hajtë në sa, se ka në rrugën e përgjopit. Me tha, me po problem, thonë që Albana në një herë din, hajde, Problem gjitë. Po, problem. Kur mas 10 dakikave të treni hin edhe hin në tunel. Ter. Tash hon tash mi të zrasi. Vi, a thanë krejt qenit. Vi, atë edhe sa. Kur dolëm prej tunelit, wo ist mein qenen. Tash di, valla, që tu kenë një. A, ma, pa Albana problem, polic, thash, nein, nein, thash. I thom ati për ty, kallzoj, thash, që qeni e kum qitë jashtë, o shumë më afro llolla qeni. Yeah. I don't want to be Yes, of course. E, bëmi, tash, e. Tash një ditë, ju bedin të kohën e fundit, e përsa ju bëni mi luftu që ta me Moska, që po dojnë këtu ju anë një ditë. Një ditë në autobus, të i shku për katon, pak për të po tërkit, diku po tërkit, orlat, po marrë që diku. Trap, hini që ta me Moska, të po dhe të. Tha, kej shka jeni, tha, kish një sene. Kish një këtë, okej, okej. Kish një këtë sene. Po tash ata dysheshin që kem diçka halo. Tha, ai nëse ke qitë këtë, një hall 90 vjet në armije, një pjallë. Tha, po dyshej që kemi halo, tha, kej shka jeni, tha, heqni edhe dame. Shkova ti me mos, thash aty, oj, thash, a po mundësi, po, s'kem kur gjo. Dane të heqni! U po, a i keqëm këtë, dikur atë për këtë e tha, ka mundësi që ke halla, plak, ke bini mos t'i jek dane, të din, se që na t'i jek, mëse është 80 vjeçe. Thash, o ti me mosa, po thash që ke halla mos m'i jek, thash, se s'ka kuptim. Edhe herë tha dikura, unë e veç që për të mirë sot dikura holla, tha, o të ne shkoj, tha, ne njeri ta krim punën mirë. Një grujt e holla, tha. Tha, ide, kjo thonë ka dhe. Ka të mbrit, atë bojna një farë eksperimenti. Sa herë të lejna, sa herë të lejna, mi shti ka dhe të marrë një farë qypje, dhe një sytë. Pa, një për të tjerë, për shembull ka ti thash, që mu ka ti thash, hajde të bojna sa herë të lejna, për shembull, a flejna një natë, një herë, a flejna heqa, kryesor për një vjetë sa herë flejna. Sa pare po të bohen. Po, ka 10 mark. U bo. Mas një vjete, tash u bo gru, hajde, ta thejna ta qypin, tan, pa. Çka me po? Ne shumë birë ka 10 pesha 10, 50 marsha, 500 marsha, 1000 marsha. Thash du shka u bona e këna thonë, e, tha ti njeri, tha, halki thonë bashish. Thank you very much.